Ndahet nga jeta epidemiologu i njohur shqiptar, prej ditësh në luft me COVID-19. Koronavirusi ka marr jetën epidemiologu të njohur shqiptar, Wilson Topullit. Një lajm i hithur ky për familjarët, por edhe për botën e mjekësisë që kanë humbur një specialist të dalluar dhe të palodhur. Lajmin e ndarjes së tij nga jeta e ka dhënë shefja e ISHP, Silva Bino. Kjo pandemi na mori sot kolegun ton të palodhur, Wilson Topullin. Me Vilin jam njohur gjatë epidemisë së kolerës në vitin 1994. Më pas punova rreth 16 vite me të. Vili ishte personi që njihte çdo skut në Shqipëri. E njihte vendin dhe kudo që punonte në shëndetin publik, një njeri pa lodhur. Ishte historia dhe kujtesa e ISHP. Kur kish filluar punën qysh 19 vjeç, shkruan Bino ndër të tjera. Bino thekson ndër të tjera se ishte epidemiolog i palodhur i terrenit, nuk mund ta dinte se vite më pas një pneumoni e tillë do t'i merrte edhe jetën. Të na falësh Vili që nuk të mbrojtëm dhe nuk të shpëtuam dot, shkruan Bino. Ngushëllim e familjes.